vim, dje ishte një arritje shumë e mirë në Egjipt. Ne jemi duke punuar dhe jemi të gatshëm për të arritur dhe për të punuar më shumë në lidhje me atë që mund të cilësohet si kërcënim për popullin apo gjithçka tjetër që sjell problematika në nisjen e luftërave. Kur mendoj për Egjiptin, e kam mendjen edhe për vendet e tjera si Armenia, Azerbajxhani, dhe jam shumë i lumtur që ata miqtë mi janë sot në këtë takim të rëndësishëm dhe janë këtu dhe që me të vërtet janë në një moment të rëndësishëm. Do something about that, but I call them remnants, they're small remnants compared to what it was before. It was massive. Janë 59 shtete, vendet të cilat janë përfshirë deri më tani në bordin e paqes dhe shumë prej tyre do të bashkohen dhe do të jenë pjesë e bordit të paqes edhe në vim. Every single one of those bombs from the B-2 bombers hit the air shafts and went deep into the earth and totally obliterated everything that they were doing. They were 2 months away from having a nuclear weapon. Can't let that happen. And Iran does want to talk, and we'll talk. Ashtu ka edhe vendet të cilat nuk janë përfshirë, por që ndoshta do të jetë edhe diçka problematike, janë në situatë lufte, shpresojmë që të ketë sa më shumë përfshirje në këtë bord. Duhet bëjmë diçka për ata vendet të cilat janë duke sulmuar njëra tjetrën në këtë rast. We had a great first term, but the second term is, I think, blowing it away, actually. But we took out ISIS, and we had it was gone. But during the Biden administration, it formed again a little bit. We hit it very hard in Syria. And Syria, by the way, spoke with the president, is making a lot of progress, tremendous progress, actually. We're very happy about that. We took off all sanctions, which gives them a chance to breathe. And he is working very, very hard, and I think he's going to put it all together. Është duke folur gjithashtu edhe për prezencën e tij në Sirinë, administratën e parë. Atëherë kur ka takuar edhe civilet atje, ISIS-i në atë kohë ishte duke filluar bënte atë që tashmë dihet, pra sulme të vazhdueshme dhe aktivitetet e tyre, dhe javët e para me skuadrën time arritëm që të ndalonim, edhe pse kishim shumë vështirë pasaj për shkak të asaj çfarë ndodhi me administratën e ish-presidentit Joe Biden, ku nuk është se kishte diçka të kënaqshme si progres, pavarësisht gjithçkaje që ishte bërë. Aktualisht ne jemi duke punuar, jemi të lumtur që jemi duke vijuar dhe duke vendosur gjëra që duhet ishin bërë me kohë. Shumë gjëra të mira kanë